Çfarë është mendon sekreti i Arbana Osmanit? Disa vinë me bukurinë, disa vinë me gjatësinë, disa vinë me shkatësinë të folurit shpejt, por ti e ke bërë në një nivel të jashtëzakonshëm, njerëzit të duan shumë për këtë. Çfarë mendon se është ajo çfarë të ka siguruar ty suksesin kaq të gjatë në vitra? Kjo që njerëzit besojnë tek unë thjeshtësinë, faktin që jam një njerëz përgjithsisht i thjeshtë, dhe stili imi jetesës, dhe mënyra se si sillem me njerëzit.